Duke arsyetuar që pezullimi i saj bllokon vendimet, firmat, bllokon shkarkimin e drejtorëve të korruptuar që janë në hetim nga SPAK-u e me radhë e me radhë, kur në fakt kryeministri mund ta shkarkojë zonjën Balluku dhe mund të emërojë një ministër tjetër apo një zëvendëskryeministër tjetër. Kështu që jemi këtu së pari për t'i dalë në krah drejtësisë që të mos presionohet nga kryeministri i vendit. Së dyti, ne besojmë fort që Edi Rama nuk e ka më legjitimitetin moral për të drejtuar Republikën e Shqipërisë. Është e pamundur që në një republikë normale të kapet qeveria gafil një herë një ministër me vjedhje, dy herë, tre ministra, katër ministra, pesë ministra, një zëvendëskryeministër arratiset nga vendi, zëvendëskryeministrja e dytë merret e pandehur dhe pezullohet nga detyra dhe qeveria në vend që të ulë numrat apo të bjerë nga pushteti, si në çdo vend normal, në Shqipëri shkon nga 73 mandate në 83 mandate. Shkon në zgjedhje të parakohshme dhe fiton me 75%, 80%, a thua se këtu jetojmë në Korenë e Veriut. Për këtë arsye, është e nevojshme që të krijohet në Shqipëri një qeveri tranzitore e përbërë nga intelektualët më të mirë që kemi brenda dhe jashtë vendit, me një mandat 12 mujor dhe një paketë reformash për ligjin zgjedhor dhe përgatitjen për herë të parë të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme ku partitë politike të garojnë dhe ai që fiton pastaj të udhëheqë vendin dhe vendi të fillojë dhe të shtensionohet dhe të ecim përpara. Kjo është arsyeja. Atëherë ka presion qeveria nga një protestë si e juaja, si mendoni? Patjetër, qeveria ka shumë presion nga një protestë jona, sepse protesta jonë është një protestë e njerëzve të lirë, është një protestë që ka në themel vullnetin e individit, është një protestë që nuk thirret për qoka partiake, po është një protestë e njerëzve që rezistojnë, qëndrojnë në shesh, sakrifikojnë në të ftohtë, mobilizojnë njerëz dhe shtohen dita ditës dhe është një protestë që mund të marrë mbështetje masive në vazhdim dhe kini një gjë parasysh. Çdo qeveri ka frikë nga njerëzit e lirë, nga njerëzit të cilët nuk i kontrollon. Është problem i madh për një qeveri që një grup njerëzish të lirë të vendosin të mos rreshtohen. Kështu që pa diskutim, këtu ne kemi krijuar një vatër reagimi kundër pushtetit të Edi Ramës që ndoshta nëse qytetarët e gjykojnë mund të kthehet në një dallgë të madhe që mund ta përmbysë pushtetin e tij. Keni një mesazh për qytetarët? Mesazhi është shumë i thjeshtë. Për çdo qytetar që nuk e gjen veten në Republikën tonë, që mendon që ky vend nuk bëhet, që mendon që të iki nga ky vend, që mendon që i kanë bërë padrejtësi te vendi i punës që konkurroi, po nuk ia dhanë se hyri një mik i partisë apo i deputetit, që mendon që i kanë shkatërruar apo vjedhur padrejtësisht pronën. Për ata banorët që i shkatërruan shtëpitë në Theth duke u hedhur dëm mundin e jetës. Për këta banorët e Tiranës që kishin marrë leje në bazë nenit 6 dhe kishin ndërtuar ato lokalet dhe që këta ua.